Do të rëfejnë në ngjarje. Kënë ngjarje nuk ka që bojnë me kohën e parë, para 1400 vjetëve. Kënë ngjarje ka ndodhë në kohën aktuale. Na tregon një hoxhë, një dietar, cili gjindet në shtetin e Jordanis, në qytetin e Irbitit, thot ishna në xhami. Erdhën disa tri, hinën në xhami, befas, dhe po pysin dhe po thojnë, ku është hoxha, ku është hoxha? Ta ju përgjigja atyre. Dhe ato na u drejtuan dhe na than, hoxhi nderuar, kemi një rast të çuditshëm. E kemi bo gati një gjallë të ri që ka vdek, ta vorosmi, mirë po në varë në ka dal një gjarë për një bolë e modhe. Zezdim se që ja bojmë me ta, ta shkova bashkë me to. Kër e pash bolën e modhe, i thash atyrve, lene këtë varë dhe grine një varë qeter. Ta e gritë në varën qeter, por sa e mbaruar, e njëjta bolë dulë dhe në varën e ditë. Ta më kujtua, transmetimi mam Kurtubijet një Stambol në rast që ka ndodhur i tillë, që 30 varre i kanë ngrirë gjithata, i njëjti rast ka ndodhur në atë vend. I thash përpishuni që bollën dhe xharpin ta nxjerrni prej varri. Ta e nxjerrëm në skajin të varrit. E pronëm xhenazën, e vorosëm, por sa e lam, por sa e shtinëm në varr, tha u hedh xharpni, hini prej të kamt e mbështjelli derisa të afyti. Tha vallahi me veshtë mi, e kam dëgju duke ja thi eshtrat kocit. E mbuluam, u cmeruam të gjithë. E pastaj shkova te familje këti gjali të ri. I ngoshtlova dhe e pyta babën e ti, çfarë gjali ka qenë gjali ti? Thot gjali më të mirë se aj nuk kam pas. Gjali më të ndershëm dhe më të sjellshëm se aj s'kam pas. Me gjitha ta, namaz Allahut azza wa jall nuk i ka bon. Pra vlezët të ndershëm, keni kujdes. Pra vlezët të ndershëm, si shpresoni gjennetin Allahut, kurse Allahu na rrëfen Kurani Krim dhe na tregon se shejtani pas 8000 viteve adhurim u dëbua prej gjennetit për shkak një sejde, kurse ne shpresojmë të him gjennetin Allahut pas një sejde. Allahu na bëhet prej atinë që bëjmë namazë.